Aktorja e humorit Rudina Dembacaj po përflite gjerësisht në media për lidhjen e re. Gjë që mendohet se ka qenë pikërisht shkaku që i dha fund martesës 3-vjeçare me babain e vajzës. Gjithnjë e spikatur për karakterin shpërthyes të një vajze lozonjare me sens humori, Rudina prej kohësh është lidhur me ish deputetin Mark Froku. Por, para se të kurorëzonte dashurinë e saj me martesë me Aleksin, aktoria ka qenë e fejuar me një personazh tjetër të njohur nga bota e televizionit sot. Ai është pikërisht Eduard Grishaj, i dashuri aktual i Arbana Osmanit. Lidhja mes të rinëve u kurorëzua me fejes në vitin 2011, por mori fund pak kohë më pas. Në një intervistë për Panorama në vitin 2011, Rudina tregon se ishte njohur me Edi në një televizion lokal në qytetin e Shkodrës. Ata kishin 4 vite lidhje dhe vendosën të fejoheshin me një fest të vogël me familjet Buzdetit në Shëngjin. Quhet Edi, është nga malësia e madhe. Jemi njohur në qytetin e Shkodrës në kohën kur unë isha studente në fakultetin e juridikut. Në atë kohë punonim të dy në një televizion lokal, unë bëja një emision timi ndërsa Edi gjironte dhe montonte, pra kamera dhe montazhi i emisionit. Kemi gati 4 vite lumturisht bashk, fejese nuk e kërkoj as njëri, erdi momenti për të ndodhur dhe ndodhi. Çdo gjë ndodhi gradualisht, shprehet moderatorja. Në atë kohë, Eduard i dhuroi një unaz diamanti Rudinës, e cila e adhuronte shumë. Megjithatë, fejesa e tyre nuk shkoi drejt martesës. Ish bashkëshorti Aleksi e ka surprizuar gjithashtu aktorin me një unaz floriri të dizenjuar me gurt diamanti. Festa ishte e vogël me njerëzit tanë të afërt në një lokal shumë intim në Shëngjin pranë detit. Unë morë unazën tradicionale të fejesës me një gurt të dukshëm diamanti. Sa e dua këtë unaz. Sa për bashkëtesën kjo ka ndodhur para se të fejoheshim. Shprehet Rudina. Por tashmë Rudina Dembacaj dhe Mark Froku janë çifti më i ri i cili bashkëtojnë me njëri tjetrin. Ishte Rudina ajo e cila bëri të ditur lidhjen me ish deputetin, Mark Froku. Pas shumë aludimesh në media, çifti zgjodhi që ta pranoi pikërisht në fillimin e vitit 2020. Rudina postoi foto në Instagram e cila e shoqëroi me një përshkrim ironizues për titujt e mediave. E di që e doni të gjithë, por e kam për vete, ekskluziven. Për të gjithë ju dashamirës dhe jo, e dua si partner në jetë edhe në biznes. Vit të mbarë më shumë dashuri Mark dhe Rudi, shkruan Rudina.